shtysa ishte, jo shtysa, po ta mbolina, se shtysa ishte... Besi është pëtjaradës? Se si është, si është ajë, se ty besi ti, besi që ta gjeni, të bëmi lajmërim, besi po ju futim pun, do rogën e parë, dhe në që se s'na, si a jemi si që isha unë që s'desha me adhën fare, kjo e bëri në një form tjetër, do bëhet një reklanta 200.000 lek. Ja ta shpikojnë, pse do të shti? Dhe kujtoj se Diana e hangi, Diana e adha me zemër ata. Dhe gjo, pse të mere është ti për shumë, thot, ja e futa unë, s'ma boni qefi, s'ma boni qefi, s'ma boni këtë, thaj, ma mje shiko, s'du t'ma dish për në erë fare, kesh. E drejtë është kjo. Shumë e njërë, e kafja duhet jepet në fakt. Po ti më ke dhe 100.000 lek borxh. Po atë ta, unë ta kam premtuar kot, pa lidhje. Jo, se 200 kam dhënë, 200 do më japësh. Po vetë shumë muhabeti tek ta hajmë janë. Hajde janë më shumë gjej më këtu. Okej, si ti kemi si me takat lutem tash se ta bëj çik surprizë. Se s'di për këtë do futem pastaj. Nëse besi mua ma tha vetë me thon drejtën. Un kam bol lek. Kam bol na bolta. Jepi, tha, të në të shotën. Edhe me vërtej që ka bo, më punja më la.